Festimi 6 vjetorit të pavarësisë së Kosovës filloi me shpjegimin për të gjitha shkolla, ku ora e parë do të kushtohet kësaj feste. Mësuesja e lëndës gjuhë shqipe në shkollën fillore Naim Frashëri në Prishtinë, Hajrie Balidemaj, orën e parë të mësimit ja kushtoi ditës së pavarësisë së Kosovës. Ajo thotë se këtë praktikë ndjek çdo vit, që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës, pasi këtë ditë e konsideron një ditë rëndësishme të veçantë. Orët e para i organizojmë e kushtuar qëllimisht kësaj dite, që të cilën ditë ne konsiderojmë të një interesi shumë të veçantë. Por kjo nuk do të thotë që ne mbajmë vetëm orën e parë. Ne unë sot të gjitha orët e gjuhës shqipe ja kushtoj me plan program e kam paraqitur që t'ja kushtoj kësaj dite shumë të rëndësishme dhe shumë të veçantë për shtetin tonë të Kosovës. Ne kemi bërë disa ese dhe arsimtora në fund të eseve zgjedhësin më të mirën. Po, dhe në orën e historisë, ne flasim më shumë, nuk shkruajmë, ne flasim më shumë për ditën e pavarësisë së Kosovës. Në organizimin e qeverisë së Kosovës në Prishtinë dhe qytetet e tjera të Kosovës, si dhe në gjithë ambasadat në botë, do të organizohen aktivitete me rastin e ditës së pavarësisë së Kosovës.